Përshëndet Angels e mirë se erdhe në një video tjetër të kanalit. Sot është një video shumë e bukur. Shumë e bukur. Mirë, pse më zion mua? Edhe kam desur drejtën këtu te dhoma. Shumë bukur sepse do më thënë 24 orë po. Kërkesa e parë. Kur se më vendosi këtë? Kërkesa, a mund të çojë mirë të? Ja, prit kërke. Jo, do thosh po. S'ka më qor. Do thosh po mua tani. Jo tani, më vonë do të thosh po tani. Kërkesa ime e parë të futesh 3000 lekë të një loj. Si ti vus? 3000 lekë me kartë. Me që kartë? Nuk s'kam kartë. Kartë banke, them. Dhe si ta, jo, mërë, se tanë lekë ato pastaj. I qika, për zotin. A kam futur dhe kum tjetër, si ka angër. E di që e kanë për seltës, por kizu më së të tha. Për zotin, ja kanë grenë gjitha lekët. A kemë një kërkes tjetër? Nuk të them do t'jo, po... Mirë. Kërkes tjetër. Do më qosh mua tani të blej... Prit. Blues futbolisti, po. Kjo është kërkesa, por tjera ti kam mendu... Ti kështë të marim një qaj për mua. Tjetër, ka që për tani. Po ti i kim tani. Me bijame ti. Jo, tani, ja futë kohë. Talën, tani, shko vishu. Tani, po bejmë... Pa me i ka pa si gjë. Do bejmë me sfida, apo do bejmë... Po për video do më thuash, po, ti bën 5 orë të vishesh, të lyhesh, këshu me ra. Mirë, edhe qa thamë që duhet bejmë në tani? Dhe asë gjësë kuptova? Të shkojmë të blejmë një blues futbolisi, të blejmë një qaj për mua... Një gjë është, Agile, për në mëgjes. Kate. Ti thua 500 gjëra që në mëgjes. Që më pret mua gjatë ditës? Dy gjëra të thash. Okej, blues futbolisti dhe qaj? Po. Mirë. Po, hajtë. Mam, në vend qajit do marrë një top. Që topi, më the qaj, Agile dhe blues. E, unë mundem të marrë edhe qajin, edhe topin, edhe bluesen. Po nërë që mërdi gjyna, e ullat të qilek, e po mërë diqka 20.000 lek. E kësë rëzisht tani? E të dyja bashkë, sa jakoj, 45.000 lek se bëjra të ashtu. Që do marrësh? Që do marrësh? Me të shkutra? Luz me Ronaldo, oke? Ka, në dujke me Ronaldo. Në bënë tjetë. Ate është që ku ki më rëmërë, të se. Komplet janë të rejët. Sa për më usë, që ka me da mojtë? Pa të deni një të e ke në klubë, atë të gjithërën tjetër. E ma gjithë. A po, e di që e ka pasur, gjithë se ka allo e njëtë të i njësët. Mirë është, mos të duhet një masë normalë. Hatë, përqen, një masë më të madhe kota ke? Shka masë më të madhe, që nështë të dhe gjashtë është masë më madhe madhe. Aha, hatë, po, këpëte. Po, kja e shilja? Pa, është të... Kja është për të rritën. Kja që, nëse do në gjë shilja. E së gjësh, nëse është i kja, shka tjetër. Jo, shka. Kje masë të madhe, mësëm. Përqen? Ta marrësh? Këta? Vajza, dini që më ka bërë Agile sot? Sot do bëjmë videon që do të them gjithë ditën po. Garën kreva që më gjithë dhe më ka thënë sot do më përë gjithë ditën po. E më ka thënë, Selda! Që radhën e parë, zvura mend. Për që? Po ti po, po më po mi thonë fmive, po, ti që i bëjnë des? Vetë magjë me... A në gjënë hanë, po të komi thonë. A bërë në bëllëni? Uj, dhe bukur. Pra ne e morri atë, mësë dhe i mësë ditë po e me shku në shtate gjambo, ja. Ta shkisha i kërkes tjetër. A po, në kërkes tjetër. Kam një kërkes tjetër, më tash. Mi i me mblej qaj.
Po, shko. Ja, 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 me ik ti. Se për ti shtë ashtu në kisha ik. Qaj. Qaj, të është të tha qanë, të thosh ka që gëzu me ti mija dhe qanë. Qaj, të ftohtë apo të nxehtë? E do një të nxehtë të camë me të bënë për sotë. Ja, duat ftoft me limon. Marim telefon të një sotë. Po, super. A në të ftoftë, ne? E do të ftoftë, e? Me limon. Në kisha dhe i kërkes ti e dhe ba arroba. U, po, po, po. Pa kry qaj e një herë, ma burë se dy qaj në prijevës. Kry njërë qaj. Të pare në berëm, ja, e morë. Se kjo ka dhe këto, kërkesat pak... Pa klira, krejt klira, të kushe morë gjesë? Me kejt të arë, da? Ronaldo. Ronaldo. Prit, prit, se harru. Aaaa, kërës telefoni. Prit, tani, një nga një. Aaaa, falë, falë, se harë. Santa Claus. Në që më deshtë me që e më të më deshtë mua për sotë. Në gjyshë, që si ka? Kishtë për ti kur sotë? Ku? Në firë. E kishtë se ko në shivirë se një të. Pjo është Agileja. Fëmija me e lastuar. Ha! I nuk është... Vetë tha mami me e baj këtë ra. A je e lastu? E di që më ka quar mua që në pikën e mëgjezit. Për që? Për videon, besoj nuk e ka zënë gjumi. Me zi që ka priti këtë dit që mi i dhënë ti me ja plëcu dëshirë. Së të ka me data? Mam. Ska rëndësi, po. Ska rëndësi, po Deza ka dash me baj video. Unë me i... Jo, shiko, unë me i denë që Agilo sot do ikte në firë. Po, ala po baj, e. E i them, do ikësht i unë do e të bejat videon, po haj, s'ka probleme që do ikësht, thashon, do të bej... Eli, thashon. E, pa, kujtasës pa përfitan djoni. Lutem, që duhet dhe të firë i para kësoje, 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 kësoje. Ja, duke provuar bluzën e re të Ronaldos. E të pëlqen kjo gjitha tani ty? Kur ka njollë e kja më rëmë, Deze? Po. Psy! Po, a kishtë edhe pantalona, mo? Jo, be pak atë që bënë Ronaldo kur bënë gol, atë që hidhët poshtë, be pak. Si hidhët? A ma ata që se si hidhet me kemp këshu poshtë. He, dyun si e bën? A po, kë. He, atë, si e bën? Po, në të, atë, po. He? Shën. Mirë, mirë, hajtë tani, hajtë se do ikim tani, të marim qaj. Ma, kam një kërkes tjetër. Marim e Doritos, Zeza, hajtë. Të kjo të janë, këmë duke të mbojë? Dhe të gjithë të të janë po këtë. Këtë të të mojë, shë? Dhe të janë. Erdha këtu lartë, mos i shikoj Neli. E sa i poshtër? Sa i poshtër, je. Po e hata një, ha? Do marrim edhe tjera, se vetëm një palë këshu. Seriozisht e kje? Kur ti kim të marrim pastaj sorini? Agile, mos e të pro? Duhet të thosh po. Duhet të them po, e? Po pse duhet të kërë një vitën dhe më thëmë mërë Doritos dhe qaj? Qaj, qaj në mërë. Do marrë qaj të vogël, tha, shikoni që mori. Në kam për cepra. E në tora. Ma, kërkesa tjetër. Po. Të më futësh lekt ajo loja. Ki duar takull. Mirë, mirë, të më futësh lekt ajo loja. Nuk e të thiki këshu. Nuk e. I ke shumë keq. Mirë, s'ka gjë. Të më futësh lekt ajo loja. 3.000 lek. Kam frikë për zotin. Jo, mirë. He, qa du të bështëm? Dua për pizë dark. Dua për pizë nga troa. Dua pizë për dark. Nga troa. Dua pizë për dark, deshë. Do pizë për darkë. Pizë me proshut. Okej, të kush e do? Të Arjani. Ja, arë! Po. Po të që ke punë të maj? Po që të e nërë ti? Okej, po. Mu të porositësh edhe të asilë Arjani këtu. Porositë pra. Të porosison? Po. E, shiko, nuk kam për di shkam njërë, i thashtë të fuzit lekta e loja? Jo. Nuk thashtë jo, po nuk behet, se kërkon kartë, unë kartë nuk kam. Kam babi. Lere dore në më mjerë.
Një ndrova mendje nuk do fus me lek atje. Qa do, fol qa do. Pizë pra, dua pizë për dark. Ok, hajtë. Porosite. Porosite dhe dalë unë e paguaj, hajtë. 5 copë. 5 kuti. Po që e do 5? Po, du... Ja do të si tera. Ja ti do tera. Po. Orkisu. Jo, unë. 5? 5 pizë me? Tani që ti bëjmë ti? Nësa për kokre. Të mlaja. I thot gjisi me shë. I bërë gjisi me shë. Po, në vërtej të qëtë. 5 pizza të mlaja. Nuk do gjisi, talet. Me olla e këtos apo dua pizza për prosciutto. Me prosciutto, okej. Pizza me prosciutto. Dua pizza me prosciutto. Okej, merre tani porosite. Hajde mbyllet. Ha, gjele, t'erdi pizza. Merdi pizza, po që jeni të bë, ju ikni, ikni. Duket e mirë. Që jeni të bë, Të voglen, Marieli. Ja, vetëm një të Marieli. Do të voglen ti? Je pjo gjysit atë, mërë ti. Na, hajt, merre. Ta marrë dhe një, a gjele. Jo, zua, merre. Beft mirë, he, u plotësua dhe kjo? Jemi okej. Kjetë për sot. Mam. E mora vesh tani, e mora vesh, mam, gjoja do të thua, se ma the, pa u hap kamera. Masaj, pra. Masaj, po. Po. Po e bera me unë këtë video, po thash unë me të bëj këtë video. A di kush të më dhim tani këtu poshtu? A thash ati poshtu? Më falë, Agjele. Okej. Okay. Ska marrë shumë gjëra. E ke seriozisht, qa tjetër do? Vazhdo masajin. Uroj tjetë kërkesa e fundi, se tani duhet flesh, Agjele, kam se ke shkom nesër. Kam edhe një kërkes tjetër, gati. E kam gati me forca, zdia do t'a bështi atë. Gati e kam. Thuaje, ha, të shkretë. A them? O, thuaje, qa tjetër? Të më qosh me pushime. Në verë? Ja, jo në verë. Në janarë. Ta një gjithë një janarë. Dorë, qaj bera vetës? Një kemë bëtë domin. Nuk të them do të po të kjo. Duhet të thosh po. Duhet të them po, e? Prita gjej. Ti e di shumë mirë që unë këtë jam në duhet të më qosh. A vash, Agjele, a vash. A ta tregoj, ku do të shko, ku ke qef? Jo, se tregoj. Dhe ta shikoni. Shkroni në komend, se ku me ndoni se do Agjelo ta qoj unë. Po më njif një... Po më njif një mirë, po më njif një mirë, po më njif një mirë, do ta dini ku do më qoj. Po më njif një mirë. Se, ke thënë njërë që të përqen në i vend? A, kam të thënë cili është në ndra ime të shkojnë atë vend. A, ke thënë? Në video? Aha. O, se dhja. Barova me masajin? Jo, s'barove. Do, të rriqesh për atë që the të fundit, se është pak e vështirë të bëhet. Jo, atje do me qosh. E di që më kërkovi Agjelo mua për 24 orë po, kërkesën e fundit. I kërkovi buk me djathe me patate. Jo, atë të bim me kënaqësi, do atë? Jo, atë me pushime du atë tani. Shiko Eli, ajde shiko ku ka qef të qoj. E ki, zyti në parim bërë. Shiko ku ka qef të qoj. Bërnde që do e qosh. A jenë të reziti. Do, do më qosh. Do të them po. Ha, po s'ka rënë edhe kështu. Qa ti them? Do të them po, don. Ta dalë edhe oferta ta një janarë. Pun, këtu, apo... Po, Eli, është gjuna. Marri lek të saja, të vi. Ska lek e shkreta. Të shkreta. Hajt të vi dhe Eli po deshtë. Ku besoni që do më qoj mami? Ku mendoni? Nuk thash po. Ku mendoni? Dhe të thuash po. Se po? Nuk thash po, do. Qa është kyp? Se po. Nise ka të rrur po, mund kisha kërkuar gjëra më pak. Me që të përtër këtë video që të rrinë atje, do t'i thuash një herë po këtit. Jo, i kam thënë tërditën, jo një herë, do një kam thënë qikë herë. Ja, ja, dhe të thuash po. Po. Qa i the? Ti thash po. O, ta një një nërë. Do shkojmë atje.
Perfiton nga rasti, ta dini, po do ju them pse perfiton. Në një video tjetër do ju them pse perfiton nga rasti ky zotria. Duhet dikush të më hapë dini. Vazhdo masazhin agzimit tani. Ço bën Oili? Përshëndetje. Ik tani. Hapë ti. Do ta hapësh, mam, hap ja derën. Tani unë çfarë hapi unë? Të bëj masazh, masazh. Ah, bravo, ti e dhe gjatë. Mam, ti apo më morë dhe telefonin tani. Ça? Më morë dhe telefonin. Ku ta mora? A më morë se brasher. Ah, po, po, nuk ju thash. Ja, ja ka marrë që dije telefonin. Kështu që unë mundem ta marr prap tani. Se është timoria, si quhet timoria, më don? Unë dhe ta marrë prap këtë. Eshtë i dënuar, eshtë i dënuar. Unë dhe ta marrë jo, prap jo, këtë. Jo, jo, jo. Oh, oh, e? Oh, dhe të thëj po, dhe të thëj po. Lëshoje, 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 lëshoje. Okej, okay, pop, nesër e mbrapa, do shifëm i përsëri ne të dy agjele. Do shifëm i përsëri nesër. Barova me masajin, tani një bësë e a diku më dhe këtu. E ti qa them unë tani? Duke qenë se shumë shumë vonë dhe duke qenë se ti nesër je në shkollë dhe do qoje shpejt, duhet të flesh tani. Akoma s'ka ikur ora 12, kështu që kam akoma kohë për ti kërkesa. Ti asnjëherë nuk ke akoma kohë për kërkesa. Besoj se ke kërkuar më shumë se ç'duhet, Agjele. Eli nuk do përfitonte kaq, jam e sigurt. Eli s'din. Përfiton në rastit thash, po nesër, s'ka gjë. U edhe u qetha. Po, është qithur Agjelo, keni vere që është qithur Agjelo. E mbyllim tani këtë video? Si thua ti tani ta mbyllim këtë video të... Po, ja, duke vazhduar ti masajin të ta mbyllim. Do të bëj një pytje veç para se ta mbyllim videon. Je i knaqur me pot që të kam thënë mësot? Më i knaqur jam me pon që më dhe të më qosh me pushimin tani në janar. Nuk i diet. Jo, e... Nuk i diet e kam fjallën... Në janar ose shkur, duke i djetë. Jej, janar. Duhet në janar se zbën? Janar se zbën. Unë me të bëj video, me po, 24 orë po, ta arroni, mos më kërkoni me video të tila. Don, e di që duhet ta bëjmë njerë me ty. Do t'ju marri në punë, do t'ju marri në punë të bëni kështu, të vëni gipsa. A të kam frikë, se po i thash do një 24 orë po, do marri me vetën në punë, dhe do mbej të punoj atje bashkë me te në ndërtim. O, haroje tuq, haroje tuq. S'ka shans. S'ka shans. Prajn! Vazhdo masajin, ti kujtove sa harova. Prajn, gjithës kështë e vija për sot, shpesot t'i këllë pëlqyër, mos arrun të bëni like. Po, më falë. I bëjun këto. Subscribe, comment, mos arron të shmi azilin që dore kur hedhim në video, ju të shikoni të parët. Mos arron të bëni follow në Instagram. Arë masajin. Po. Daisy Vis Angel, Angelo Vis të sëkër. Dhe bashkë shihemi në video në radhës. Pashim, pashim Angels, pashim. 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 Oh, oh.